Ekzekutohet në Tropoj kushëriri Fatmir Haklajt, Guxim Gjuliqi, 47 vjeçari u vra në orët e vona të së dielës, pranë biznesit të tij në një pikë karburanti, në lagjën Partizani në Bajramcur. Gjuliqit i është zëmprit dhe pasi e kanë thirrur në emër, atentatorët e qëlluan me breshëri automatiku nga një mjet patarga, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Një makinë e djegur u gjet në fshatin Golaj të Hasit, e cila dyshohet se është përdorur nga autorët për të larguar nga vendi i ngjarjes pas vrasjes së 47 vjeçarit. Dy grupe FNSH, shërbimet e komisariatit të Kuksit dhe të Shkodrës, kanë bërritur në zonë dhe po kryejnë kontrole për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Dyshohet se ngjarja ka ndodhur për motive banale, e ndërsa po verifikohet një ngjarje e ndodhur pak muaj më parë, ku i përfshirë ka qenë edhe vetë Guxim Gjuliqi. Nga ana tjetër, me i her pas ngjarjes, policia shoqëroi për të marrë në pyetje persona që mund të kenë dieni për rrethanat e ngjarjes, por deri më tani, ende nuk ka një emër të autorëve që mund të kenë kryer vrasjen. Po ashtu, policia po verifikon edhe një mjet tip Citroen patarga, për të cilën mendohet të jetë përdorur nga autorët, e ndërsa makina e djegur dyshohet të jetë përdorur nga ndihmësit e tyre. Kryetari i bashkisë së Tropojës, Rex Byberi, në një prononcim për Report Televizion u shpreh se viktima njihet në komunitet si njëri i qetë dhe pa probleme. Ai theksoi se kjo është vrasja e parë ndodhur brenda në qytet pas 18 viteve. Viktima, babai i tre fëmijëve, ishte kushëri me Fatmir Haklajn, ky i fundit i shefi i komisariatit të policisë së Tropojës. Më 9 janar të vitit 1998, ai dha dorëheqje nga posti i shefit të komisariatit. Fatmir Haklaj dha dorëheqje nga strukturat e policisë së shtetit, me një herë pasi ju vra vëllai, Shkëlqim Haklaj. Ndërkohë që u vra më 4 nëntor të vitit 1999 në një prit në fshatin Bujan, vetëm 50 metra larg shtëpisë së miku të tij, Jaho Salihi.